Štita, jel mir? Super je, Ljuzi. Spodiška me bomara, mi morat kto teša. Ić kur džar špirt mu zveš. Pa zemlja? Pa krije veš. Pa mi je reki, mi ti paljajim torbe, le. Ja se jedim. A mi špirt. Zemlja, umrzite? Ja. Mir ka ljuma? Šom bukurjem knać, jem knać. A je knjevać? Pa ti? Mir šom. Pa šta će to tri dit me tuje? Ljuzka tamo, hajde nreću ti. A ti še im thona se i temas? Ška? Në seminarium. A një balmir. Shpirt? Ku, ku që dhe më shkam t'i bo? A i zemër, ti e di se shumë du? Po, për shpirt, po, po. Shkaj sa më nuna se shtë Sko mujt me kontrolu vetin, sko më ditë as vetë shkak kom bo, jëmë kënaqë dhe hajtë. A je knoč? Jem knoč. A tmane se lasa ja kalamuti ti čuješ. Bono bati špirt, a ti zbočuvam. Če? Pregadi tu ne vrši, pimaš sene ti štim tol. Hajde zemre me. Bo, gati jo. U, baba! O, Rusi, baba! O, sini jem, o, špirt jem. Hajde me, babin. O, sini, tjuni, tjuni jem, tjuni. O, qiki jam i mirë. A kemë shkosën? Po. Po, a? A kemë mëna i peshe? Dy peshe këmë mua. Dy peshe? O, rosh, o, loqk, o, shpirt, o, gjënë. Po ty, ty babi këmë të botë, doktoresh. A do më më dhënë që i pona, kur plakna une? Po. U, më se më dhemë. Rruqi, loqi, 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 loqi. U, që në herë dhe nana. Hajde, nana. Ildita? Si, që ka jam e? A i mirë? Lota vogël. Si e ti? Që mirë, ti shka bona? Po erla. Shka bona, si në seminar, ma. A i e dhonu lodha, kesh pak diri në qytet? Shumë jam lodha. A i rrë dhe tja që shka lodhe, a? E seminari si seminar, ma të mërzit shumë nuk ka në bot. Besëm në zët. Tri net nuk ka flenjt zenelias 3-4 orë. E që ka kiti në qafë kështo, ku katastrofë, ku ke bo? O, moj gruja jeme, a e di që kur erdha, po qa që kish marë mavi, qa që mu gjume një minin dashnit male, sa që të më puse dhe më kashoj, pre kësaj e kom. Pre kësaj na? Po. E kur që se kiti e jo tje vogël, u me ma pa trupin mu lëme kom, krejt shenje e kom, pre kësaj na? Ha?